Para disa ditë gjeti masakruar me thik në një pël në Italië 39 vjetësari shqiptar, Bledar Dedja, ndërkosë së fundmi, detajet e reje janë zbardhur lidhur me vrasjen e ti. Mësojt se Dedja ka qenë në një lidhje jashtë martesore prej dy vitesh me një 30 vjetësare shqiptare. Romanca me styre ka njësur në një aplikacion njohjesh. Ka qenë vetë 30 vjetësaria, ajo e cila ka pranuar se ka qenë në një lidhje me shqiptarin. 30 vjeçarja shqiptare u gjurmua nga hetuesit, pasi këta të fundit analizuan telefonin e viktimës, ku shqiptarja ishte në mesin e shumë personave që dedja kishte komunikuar. Dyshimet janë se si dedja bënd të një jetë të dy pasi a ishte i martuar. Ka dyshimet sa ishte përdoru e si regull të aplikacioneve të njohjeve online që i finalizonte me takime por dyshime ka po ashtu sa i mund të ketë pasur njoje me disa gratë të tjera. Bledar Dedja u gjeti masakruar me thik në pyet e paderno del grapa dhe si pas autopsis, a i është goditur më shumë se 20 her me thik. Deri më tani, për njëjarjen, nuk ka as një të arrestuar të kësa autoritetet italiane hapën pistën e krimit të pasionit.